Kemi parë këto ditë të fundit që ka pasur një panik të qytetarëve duke vlerë miell nëpër dyqane të ndryshme. A ka rezerva të mjaftueshme të miellit në Kosovë? Jemi prononcuar shumë herë dhe prapo prononcuam për të njëjtën gjë që rezervat nuk kanë ndryshuar prej kohës kur kemi filluar realisht të bisedojmë rreth kësaj teme dhe ne disponojmë në Kosovë ende mjaftueshëm rezerva. Pasi që në kontinuitet është importu grur dhe deri tash, apo deri në këto momente që bisedoj, mund të themi se nuk ka ndryshu diçka për të keqe, edhe pse gjendja në kërkesa është zvoglu, ka ra kërkesa e miellit dhe mendoj se këtë situata është nër kontrol. A ka pasur arsye për panik të qytetarëve që të blejnë miell? Dhe paniku e bënd të vetën dhe mendoj se dhe qytetarët e gjurë as kushis ka dosht ketë sa disa si të konsiderushme të miellit apo materialeve esenciale, po nuk ka pas kur arsye për panik, mirë po nga njëherë friga e bënd të vetën. Po edhe përsa muaj ka rezerva shtetërore qoftë grurit dhe të miellit në Kosovë, është për disa muaj, 6 muaj? Ja, 6 muaj nuk e di kush ka vërtetu këto gjëra, unë nuk kam thënë kur 6 muaj, unë gjithmonë jam prononcuar se ne kemi rezerva për 2 deri në 3 muaj, bisedojmë që 1 muaj, po mund të them vetëm diçka lirisht që në realitet në takimin tonë me kryeministrin para 2 ditëve, se të gjithë mullist kanë fillu të bluajnë apo të përpunojnë grurë në sasi shumë të madhe, në proporcionalitet me atë që është normale, dhe ajo sasi që ne konsiderojmë se është prodhu për tregun e Kosovës, apo që njerëzit kanë blerë millin, mund t'jetë dikun për 2-3 muaj të arshëm është furnizu veç tregu, apo ka sasina të konsiderushme na për amisnit tona. Ndërkohë, ka pasur shtrejtim të miellit, ishte e qëllëshme, kishte keqpërdorim nga tregtarët? Nuk mund ta quajmë kështu, tash nuk du t'i as personalizoj gjona, tas të mirëm tash me detajet. Keqpërdorime kanë nga njëherë në familje, e mos themin tash në tregun e gjërë. Ka ndodhur disa keqpërdorime, nuk kemi qenë, po mund them lirisht se nga ona e mullëzve ka qenë me të vërtet është ka qenë për të mburë me branzhën tonë, që jemi mundu të mbajmë qmimin shumë stabil, edhe pse kemi pas levize të konsiderushme të grurit në tregjet botërore. Ndërko, kemi para, po ashtu edhe paralajmërim nga vendi fqin nga Serbia, se do të ndalojnë eksportin e grurit, miellit në Kosovë. A do të ndikoj kjo në furnizim me miell në Kosovë? Paralajmërimet kanë qenë para 3 ditëve, sot është vërtetuar që në realitet kjo ndalesë, do të thotë ka hynë fuqi veç, jo vetëm për miellin edhe grurin, po edhe për disa produkte tjera, si misri, vaji, lule dielli, do të thotë tash pak më herët pas listën për cilat në realitet është bën ndalesa apo ekzekutu ndalesa, se deri me ditën e sotëm ka qenë vetëm propozimi qeverisë serbisë, kurse sot është vërtetua, po është marrë vendimi dhe në gjitha doganat eksportuese prej Serbisë nuk dalin këto materialet esenciale. Dhe ama, a do të mund të ketë pra efekt në Kosovë, lidhur me shtrejtimin pikrisht të çmimit të miellit? Nuk mund vërtetoj ende, para se të vim në kanale tjera, ka do të importuhet tash gruri, se pasi që Serbia ka qenë ndoshta një vend më i afërt sa i përket transportit, po edhe Berzat kanë luajtur ne, unë me vërtet çuditëm pak edhe në këtë tregun tonë tash çfarë ka ndodhur ditëve të fundit, jemi marrë shumë me detaje në realitet edhe jemi marrë me disa gjona shumë, po asnjë Berz sot, asnjë Berz nuk është njëjtë për një produkt të njëjtë. Nëse marrim grurin që jemi vetë në këtë branshë, do të gjitha berzat
qofta e Serbis, qofta e Kroatis, apo edhe ajo Evropiane, dhe të kanë pas diferencat të ndryshme. Po, zote Zinilau, të falenderoj shumë për këtë paraqitje të drejtë për drejtë. Faleminderit edhe ju.